Shikues të nderuar, mirë se erdhët në program. Kohëve të fundit po intereson njerëzve shumë për teoritë konspirative, për të armën e njerëzimit se çfarë do të ndodhë me botën. Për me diskutuar lidhur mbi këtë temë, sonte kam të ftuar një mysafir special. U takuam këtu së bashku në Tiranë, në Hotel Internacional Tirana. Ai vjen nga Kurça, është astrolog, është numerolog dhe është konspiracionist. Me neve sonte është Jofjell Koça. Jofjell, faleminderit që pranove intervistën. Faleminderit juve për ftesën. Në Kosovë të ndjekin shumë, besoj e din, kifon sa shumë. Gjithandaj. Kjo më jep kënaqësi, sepse edhe unë mundohem të shtjelloj gjërat gjithmonë në sensin e të vërtetës, po në një këndvështrimi çik më të avancuar se sa këndvështrimi i publikut gjërë, domethënë niveli intelektual ose akademik. Sonte po besoj po e shep, po e xhiroj me misionin me dy kamera. Ndoshta po na xhirojnë edhe alienët, por perceptimin tonë është e pakafshme. Do shta përgjirojnë edhe alienet e misionin tonë, se në avalumë pa. Pse jo, për teknologjin që ata kanë, është dhe mundur. Besoj, i sholla nuk në avalujnë. Po, pa tjetër. Thash e maherët numerolog. Pitagora njët si themelusi i numerologjis, dhe Pitagora ka thënë që, me që është numerolog, ka thënë që gjithë bota lidhët mbi fuqinë e numrave. Dhe më thënë që gjë në bot lidhët me numrat. A është e vërtet kjo? Them se është e vërtet, sepse Pitagora ka qenë një ndër, është iniciuar në misteret e Babilonis dhe të Egjiptit. A i ka shpenzuar 20 vjet nga jeta e ti në përtempujt e Babilonis dhe Egjiptit, formoi një shkollë në Kroton të Italis, dhe aty a i përcilte të gjitha një urit e veta, kundrejt njerëzve që vinin dhe regjistroheshin në shkollë. Po mos harrojnë që Pitagora, në shkolla e Pitagorës ishte shkolla që mund të krahasohet sot me Oxfordin, ku gjithë njerëzit e pasur nga shumë vende, domethënë nga Greqia, nga Fenicia, nga Italia, çonin tek shkolla e Pitagorës për të iniciuar dhe për të mësuar fëmijët e tyre. Mm-hmm. Pra ishte një shkollë elit. Për sa i përket numrave, Pitagora gjithmonë i vënte rëndësi të parë numrit sepse Zoti ka krijuar fillimisht numrat, pastaj kanë ardhur në ekzistencë elementet dhe gjërat e tjera. Kur jemi te numrat dhe numerologjia, po e fillojmë sonte nga e para apo nga e treta? Je fjell. Unë them që ka dy kuptime, numri 1 dhe 3. Numri 1 lidhet me genialitetin, lidhet me leadershipin, numri 3 lidhet me rregullat hyjnor dhe me ligjet. Ne themi ta fillojmë me numrin 1, meqense ka ardhur, është numri që ka ardhur në ekzistencë parë. Okej, okay, fillojmë pra me numrin 1. Po. Në përshumë intervistat tua keni thënë që bota po shkon drejt në rendi të ri botërorë, dhe një qeveri botërore, një fetë të vetme, para e digitale e kështu. Po. Dhe keni thënë që neve, homo sapiensit, po i bie fundi. Sigur që i ka orë fundi në undertalit apo njëriu të shpillat. Po. Ose të kromanjonit, njëriu të kromanjonit. Po. Specia që vi, do të vijen në vazhdim, a do të ketë nevoj për ushqim? Me që peshojmë që ushqimi është rritë gjithandej dhe ka zonë me humë. Të kuptoj. Leti marri me radhë, atëherë jemi tek qeveria botërore, është plan apo është proces natural i njerëzimit? Unë mendoj që është një proces natural, nuk është plan, nuk është skem. Përse? Sepse ardhja e kombeve që u bë mas revolucionit francez, dhe revolucionit francez kjo ishte për të shkatruar landet, dhe për të bashkuar landet dhe për formuar kombet. Dhe kjo vinde sepse madhërat lëviznin me shumë vështirësi nga një feudal tek feudali tjetër. Dhe ishte edhe çështja e doganave. Kjo nuk sillte zhvillim për njerëzimin, siç ishte qarkullimi i madh. Kështu që u shkatrua monarkia, që ishin pronarët më të mëdhenj të tokave, u shkatrua feudalizmi me monarkinë dhe u krijua republika, që filloi krijimi i kombeve. Me krijimin e kombeve u pa që sot kemi ardhur mas rreth 3 shekuj, afërsisht 3 shekuj të krijimit të kombeve, kemi ardhur në një pikë që kombet, muret e kombeve janë pengesë për zhvillimin e njerëzimit. Se? Sepse lëvizja e lirë e njerëzit, e mallrave dhe informacionit nuk kërkon më mure. Kështu që ky nuk është proces që u mblodhën 5 veta apo 10 veta dhe thanë që ne do ta çojmë njerëzimin në këtë drejtim. Është proces natyral që e sjell zhvillimi dhe evolucioni i njerëzor. Pra, në qoftë se ne do arrijmë që roli i kombeve do mbetet, ashtu si që kanë mbetur landet në Gjermani, që është landi Bavaria, landi Nordrhein-Westfalen, landet janë, po kështu që dhe kombet do mbeten, po ama duhet krijohet një qeveri e përbashkët, dhe duhet dhe në pushtet kombeve të bashkuara, që të koordinoj, marveshjet midis kombeve, sepse si e luft, qëfar është lufta ndërmjet Ukrajinës dhe Rusis? Është një luftë sepse dy kombet nuk merren dot vesh dhe nuk kanë një arbitër. Dikush që është më i fortë vendos të pushtojë një vend. Atëherë, nëse do kishim një qeveri botërore, shpërndarja e pasurive, sepse ka vende që janë të pasura në naftë, por nuk kanë hekur.
ka vende që janë të pasura në gërur, po nuk kanë bakër. Atëherë marrëdhëniet ndërmjet kombeve, shkëmbimet e madhëra, përritjen e mirëqenies gjithë njerëzimit, se globalizmi këtë kërkon. Nuk ka rëndësi nëse ti lind në New York apo lind në Afrikë, ty do të jepen shansa të barabarta. Sepse po mund të kemi popullata ignorante në New York, po mund të kemi gjeni që lindin në Afrikë, por që nuk kanë mundësi për të kontribuar drejt njerëzimit, sepse nuk e japin kushtet në cilën ai jeton. Globalizmi do thot shanse të barabarta për gjithë njerëzimin, pavarësisht pozicionit geografik ku ti ke lindur, e dyta do thot një qeveri e dimensionit 4 që kontrollon dimensionin e 3, pra duhet një grumbull njerëz që të shmangë luftrat, konfliktet dhe të vijë gjua dhe njerëzimi të unifikohet në një vllazëri globale, sepse ne jemi krijuar nga njëjti Zot, nuk kemi pse luftojmë me njëri tjetrin. Ne duhet gjem gjuhën e marrëveshjes me njëri tjetrin. Dhe këtë do ta zgjidhë pikërisht një arbitër global që është qeveria, të themi botërore. Kjo është skema e koshere së bletës. Bletët mund t'jenë shumë punëtore, po në qofë se bleta mëm largohet, prishet kosherja. Kjo skem do thot një qeveri botërore e cila koordinon punën në tër globin, por ama në qofë se nuk ekziston një qeveri botërore, kombet do luftojnë gjithmonë për supremaci me njëra tjetërën, peradori do dalin, peradori do rëzohen, dhe cila do tjetë kostoja e njerëzimit. Luftra, uri, gjakderdhje, urrejtje, që mund të jenë urrejtje etnike, urrejtje fetare, urrejtje racore, urrejtje të formave të ndryshme. Dhe për këtë arsye, duhet një qeveri botërore. Po dalim tek Homo sapiensi. Dalim tek Homo sapiensi. Atë kjo është një pikë mjaft interesante. Është një pikë mjaft interesante për ta shpjeguar në nivel akademik, sepse nuk mund ta shpjegojmë dot në jargon popullor. Sigurisht. Atëherë, kemi disa ndërhyrje që është bërë gjatë evolucionit njerëzimit. Kemi Homo erectus. Ne dimë që njeriu e ka preardhën nga majmuni, nga primatët konkretisht, pa ardhur akoma majmuni. Është specia që u projektua për të prodhuar, për të sjellë njeriu në ekzistencë. Dhe ne kemi një qenie e cila ishte me 4 këmbë dhe stem. Kush e bëri këtë qenie me 4 këmbë, menjëherë të kaloj me 2 këmbë? Do të thënë nga qëndrimi horizontal në vertikal, ka ndodhur diçka. Dhe këtu na dalin skenë Elohimët. Unë mendoj që Elohimët kanë ndërhyrë në ADN-n e kësaj qënje me 4 këmshi, që duke ndryshuar ADN-n e ti, ai të kaloi nga në Homo erectus, që është hapi i parë revolucionit, që ky majmun me 4 këmbë të kaloi me 2 këmbë. Pse duhet që me 2 këmbë? Sepse evolucioni i kërkonte që 2 duart të ishin të lira. Që me 2 duart ky Homo erectus, pra ky majmun të mund të bënte punë, jo vetëm frutat, po të krijonte vegla, të krijonte që në mënyrë që truri të zmadhoj. Dhe po të shikosh kafkën e majmunve, gjatë evolucionit mund të ishin trup mdhejnë, po truri që shumë i vogël, dhe truri sa vjen dhe zmadhojt brënda si volum, flasim si organ dhe si volum. Pse? Sepse truri është orami, është kapaci si qka kompjuteri, ka fuqin për logaritse, më shumë garkes ka truri, më shumë procese pune, më shumë zhvillohet, më shumë zmadhojt. Atëherë, kush e ka bërë këtë majmun me 4 këmbë që të bëhet 2 këmbësh? Është ndërhyrë në ADN-eve. Nga kush? Nga Elohimët. Unë them që Elohimët janë vëzhgusit e evolucionin tokë. Specie mersish inteligente, që presupozohet jenë humanoid, pra preardhin nga raca njerëzore, që kontrollojnë evolucionin dhe atje ku ka gërç evolucioni, ata ndërhyn. Iku, kemi Neandertalin, i cili u zhvillua ky, do më thëmë, filloi të dalë në skenë, njeriu Neandertalit, i cili jetonte në shpellën në bashkësi, po cili ishte problemi që kishte Neandertali? Nuk krijonte dot shtëpi. Ndërtimi po. Nuk ndërbënte dot ndërtim, i gjente banesa të gatshme. Neandertali që një gjatar i cili lëviste dhe ku gjente një guvë, një shpellë, futeshte atje brenda dhe jetonte komunitet, por kishte edhe një problem që nuk e krijonte dot Neandertali. Di çfarë ishte? Familja. Neandertali kishte bashkësi dhe krijonte marrëdhënie me të gjitha femrat që ishte kryetari, kishte marrëdhënie me të gjitha, kishin marrëdhënie të çrregullta. Dhe është parë që ku ka marrëdhënie brenda familjes, brenda njëtin gjak, nuk lindi fëmijë inteligjent.
Dhe problemi ishte që Neandertali, duke patur nuk marrëdhënie, qoftë dhe me vajzën e tij, qoftë dhe me mamën e tij, qoftë dhe me motrën e tij, nuk krijonte cilësi të racës së tij dhe nuk krijonte dot familje. Atë çfarë u bë? Ndërhyn përsëri Elohimët. Bën disa transformime në genet e Neandertalit, morën disa nadhinjet e tyre kozmike, bën ato transformime genetike dhe ilçuan, të shtoheshin. Nga Neandertali i cili filloi të binde do një specie e re, Homo sapiensi. Çfarë kishte Homo sapiensi? Që jemi ne. Ne kemi tendencën të veçohemi. Ne nuk duam të jetojmë në bashkësi kolektive, ne nuk duam të jetojmë në geto, ne duam familje, ne duam të martohemi, të krijojmë shtëpi më vete dhe të veçohemi. Por çfarë solli veçimi? Solli sepse ti si specie nuk je më si Neandertali që gjen një guf dhe futesh. Ti do të ndërtosh shtëpi. Dhe atëherë filloi punimi i drurit, filloi punimi i gurit, filluan veglat e para që të dilin qytetrimet dhe krijonte edhe një gjë tjetër, qytetet. Duke ndërtuar shtëpi dhe shumë shtëpi së bashku u krijua për të parë poliset. Çfarë janë poliset? Qytetet e para. Filloi civilizimi i njerëzimit. Deri këtu jemi në rregull. Pra Homo sapiensin në 200.000 vjet ka kryesuar evolucionin. Çfarë po ndodh me globalizmin? Me globalizmin po ndodh një ngërç genetik. Homo sapiensi nuk po përshtatet dot në epokën globale. Nuk po e don globalizmin. Nuk po e don. Dhe ka ngërç. Pse? Dhe Homo sapiensi është hedhur në rrymat që quhen konservatorizëm. Pra don të ruaj të vjetrën. Pse nuk po përshtatet dot? Sepse globalizmi kërkon jo vetëm të mirën tënde dhe të familjes tënde, po do të mirën e gjithë komunitetit. Nuk shikon vetëm interesat e ngushta familjare, por kërkon dhe interesat e qytetit dhe të njerëzimit të tërë. Pra ku ndodh një sëmundje diku në Brazil, sot në epokën Brazil shqetësohesh dhe ti, sepse një virus që bie në Kinë të vjen dhe ty nesër. Pra bota po bëhet globale ku ti nuk i shpëton dot sa do të izolohesh në shtëpinë tënde, në komunë, në rrethin tënd familjar apo fare fisnor, ti nuk i shpëton dot të keqes së përbashkët. Atëherë njeriu global është njeriu që mendon përtej gardhis së shtëpisë së tij. Domethënë shikon përtej gardhit. Nuk është një njeri i cili përdor siç po ndodh me Homo sapiensët e Shqipërisë, i cili vjen një ministër, vjen bën një tender 100 milion për të çuar fëmijët e ty për të pasuruar vetë si familje dhe për të çuar fëmijët e ti në Oxford, po shkatron jetën e 1000 familjeve tjera. Sepse i grabit, i vjedh dhe nuk u jep shanset 1000 familjeve tjera dhe fëmijët e tyre të shkollojnë. Pra ky është korrupsioni i cili lind nga Homo sapiensi, nga mënyra e ngushtë e të menduarit. Ne duhet mendojmë gjërë dhe këtë mund nuk e krijon dot Homo sapiensi. Homo sapiensi ndodhet në krizë dhe nëse Homo sapiensi nuk e hedhapim përpara, ne do shkatrohemi nga një konflikt bërthamor. Çfarë është konflikti bërthamor? Konflikti i Homo sapiensit me realitetin global që nuk e pranon. Rusia kërkon interesat e veta, Franca do të sajat, Gjermania shikon të sajat, nuk merren vesh me njëri tjetrin sepse Homo sapiensi shikon gardhin, atëherë lind çmimi i ignorancës së imi të Homo sapiensit dhe çmimi mos përshtatjes në kushtet e realitetit të ri do të jetë lufta bërthamore. Po nëse ne rrezikohemi të zhdukemi. Po specia e ardhshme që do të vjen pas Homo sapiensit do të jetë inteligjenca artificiale sigurisht. Specia e ardhshme është duke qenë se Homo sapiensi prej natyre është i korruptueshëm. Duhet një arbitër, një qeveri ose duhet një fuqi, një arbitër i cili është i pakorruptueshëm. Kush është i pakorruptueshëm? Robota sigurisht. Është kompjuteri. Përse tashi qeveria Rama thot ne do t'i heqim punonjësit dhe do vendosim online, sepse njeriu është i korruptueshëm, merr rishfet, por kompjuteri nuk një rishfet. E si do t'jetë njeri gjysë kompjuter? Jo, do dalim dhe t'ajo. Pra, në mas të gjërë, do futet inteligjenca artificiale si arbitër i pa korruptueshëm. Në mënyrë që dhe ne të evolojmë të genet tona, të mësojmë me mënyrën e drejtë të jetuarit. Kjo është e para. E dyta, ju bët një pytje, nuk e di në qovë se keni pse në Google thot je robot, si je robot, një në tjetën. Kjo është një qështje tjetër sa që do dali më vonë. Nuk është për momentin, sa pushtet duhet i japin inteligjensës artificiale, sepse inteligjensa artificiale në qovë se merë kontrolin e rrjeteve sociale dhe të Google-it është një rrezik shumë i madh për botën.
Prandaj bën ato pyetjet në Google, që ne kemi thënë që are you a robot njërën tjetën. Kjo është një diçka futuriste, që ka të bëjë me sfidat e të ardhmes. Njeriu i ardhshëm do të jetë njeriu i ardhshëm do të jetë projekti ka filluar në Izrael. Po. Do të thënë projekti ka filluar në Izrael, e ka marrur Elon Musk i pari, i cili thotë meqense hyri në lojë inteligjenca artificiale, ka dalë një sfidues shumë i madh për njerëzimin. Ne duhet ecim paralel truri njerëzor me inteligjencën artificiale. Pse? Sepse inteligjenca artificiale ka fuqi kalkulimi, kompjuterat neutronik, ka fuqi kalkulimi rreth 1 milion bajt për sekond, kur truri njerëzor ka 10 deri 1000 bajt për sekond. Atëherë ne duhet të rrisim bajtët. Si do të rrisim bajtët? Nëpërmjet disa qarqeve të shkurtra, mikroqipeve të vendosura në tru, që çfarë bëjmë? E çojnë kapacitetin e trurit nga 5% 20%, e çojnë në 30% duke e nxitur. Dhe këtë projekt e ka marr Elon Musk. Dhe unë them që por dukja si do të jetë e njerëzve? Dukja do të jetë kjo. Ne nuk ndryshon atë, vetëm rritet kapacitetet e trurit, po. Sepse mund të lexoni mesazhet e Elon Muskut. Do të kemi nevojë për ushqim, fal. Po, edhe këtë do ta diskutojmë, por mund t'i lexojmë mesazhet e Elon Muskut. Kujdes mos i jepni shumë pushtet inteligjencës artificiale. Mesazhet e tij mund t'i shikoni në Facebook se ai vazhdimisht thot kujdes inteligjencën artificiale, sepse ne jemi shumë më pak të evoluar se sa çka kanë evoluar kompjuterat kuantik dhe ata dinë të gjitha pikat e dobta të racës njerëzore dhe mund të marrin sundimin e racës njerëzore. Prandaj ky është paralajmërimi që i bën, po kush është shteti që po i jep shumë pushtet të frikshëm inteligjencës artificiale? Kina. Kina po i jep pushtet të pa kontroluar inteligjencës artificiale dhe kjo përbën një rrezik për njerëzimin, sepse duhet të evoluojë bashkë me njerëzit. Atëherë neve kemi dy mënyra për të rritur kapacitetin, duke u bashkuar me kompjuterat në mënyrë trashanike. Kjo e thën në mënyrë trashanike, duke vendosur çipe që rrisin kapacitetin e trurit, një program që e ka marrë Elon Musk, dhe e dyta, të përmirësojmë cilësinë e qelizës sonë. Qeliza jonë, nëse rrit kualitetet e saj, ne shkojmë drejt një aktiviteti 40% të trurit ton. Limitet i kemi tek qeliza, tek programet qelizore që elohimet e kanë bërë deri këtu e kanë vendosur limitin. Truri normal i njeriu duhet të punojë 5 deri 10%. Ky është truri normal. Po e kemi kufizimin nga sistemi qelizor që elohimet kanë kurdisur tek Homo sapiensi. Si bëhet ai transformimi i qelizës nëpërmjet vaksinimit, sigurisht? Vaksinimi ka të shi, kur vim të vaksina, kjo është një gamë e gjerë interpretimi. Vaksina ka disa, do me thënë, ka vaksina për program ADN-je, ndryshim të ADN-së që të përshtatet, ka vaksina i cili është, unë them që janë disa, ka vaksina i cili është për të përshtatur organizmin ton ndaj ndotjeve radioaktive. Për çfarë arsye ndotje radioaktive? Për disa qëllime. E para, 5G-ja është mikroval, është val e shkurtër. Dhe lëshimi i kësaj vale, organizmi reagon si kurse ndodhet në Hiroshim. Pra, organizmi on kur lëshohen valet 5G reagon si kur jep sinjal që ti po ndodhesh në një ambient të kontaminuar radioaktiv. Dhe fillon prodhon proteinën spike. E prodhon vetë trupi. Dhe në këto vaksinat për ta përshtatur organizmin ton ndaj COVID-it sigurisht. Pikërisht, për ta përshtatur këta injektojnë direkt proteinën spike. Mi po ka rrisjet e veta. Kjo nuk është absolutisht nuk është për disa ekstremistë që thonë duan të reduktojnë njerëzimin e duan ose siç thanë për mas 6 muaj do vdesin të parët që kanë bërë vaksinën, jo nuk kanë vdekur, ja ju e dini vet. Unë jo njerëz në Amerikë pleq që kanë bërë dhe 3 vaksina dhe ja ku janë, shëndoshë mirë. Pra e rrëzojmë të teoritë ekstremiste. Atëherë cili është qëllimi? Qëllimi është për ta përshtatur organizmin ton ndaj një ambienti radioaktiv që mund të vijë në të ardhmen. Ne në të ardhmen mund të kemi një luftë bërthamore. Ata njerëz që do mbijetojnë në një ambient të ndotur Çernobili apo radioaktiv dhe trupi i tyre duhet të jetë i përgatitur. Me vaksinë. Kush e nxjerr këtë? Pse të gjitha variantet e viruseve janë variante të rrezatimit radioaktiv? Alfa, beta, gamma, delta, omikron. A janë emëruar kështu?
Po, sigurisht, po, po. Po këto, çdo fizikant e di që alfa, beta, gamma, delta janë rrezatime të uraniumit. Sigurisht. Janë rrezatim uraniumi i cili në këto gjatësi vale rrezaton dhe kjo shkakton një gjë në radhë parë. Në pikset e gjakut. Në pikset e gjakut. Koagulimin e gjakut. Po ti po të jesh në një ambient radiativ, gjëja e parë që t'jep goditjet në mushkëri, pikset e gjakut, njolla në përlëkur, pra në një njeri që është i rrezatuar nga rrezatimi radioaktiv. Pra duhet të shikojmë me qetësi dhe jo të demonizojmë. Pra e rëndësishme është që jo të demonizojmë çdo fenomen për të parë anën negative. Por sigurisht një fjalë do të ndërpres. Me vaksina janë bërë edhe shumë smundje, apo ajtohesh me këtë mendim? Ajo quhet dëm kolateral. Do me thënë, dihet që... Për shumë flitet që kanceri nuk ka qenë maherë dhe është bërë me vaksinim. Duhet t'japë statistika, duhet t'japë shëraste. Unë thash, ka njerës që kanë bërë tre vaksina, janë pleqë, janë për mrekulli. Ka njerës... Për këto vaksina. A, për me herët, mendohet që vaksinat të këtë shkaktuar autizëm e njërën tjetën. Unë nuk e mendoj që tjetë vaksina direkt e autizmit, sepse vetë civilizimi jonë, ushqimet që ne hamë, valet wifi që ne rrimë, kanë dhe ato pasojat e tyre. Ndërsa vaksinat që bëhen për çdo njeriun, ajo quhet gjenocid. Dhe kush bën gjenocid përgjigjet nesër. Ekziston një gjykatë që quhet gjykata e Hagës. Të zhdukësh racën njerëzore me vaksina konsiderohet gjenocid dhe këto ligje janë në fuqi apo jo? Pra duhen parë i çik me qetësi dhe me statistika. Ka njerëz që kanë bërë tre vaksina, rojnë. Ka njerëz që kanë bërë një vaksinë, mbas një muaji ka vdekur. Por nuk është e moralshme etike që thuash ti me vrap të publikosh në Facebook vdiq filani sa bëri vaksinën, sepse ata e bën vetëm mjeku ligjor. Sepse edhe njerëz që s'kan bërë vaksinat kanë vdekur, kush nga infarktin në moshën 30 vjeç, njohun persona vet, njerëz me mushkëri të cëmur kanë vdekur. Po nuk duhet thuash, është turp thuash nga ana etike që të flasësh me arbitrarizëm që ky bëri vaksinën dhe mbas një javë vdiq ose mbas një muaj vdiq, nuk e pranon etika, e di pse? Sepse atë se nga se vdiq një ky person e cakton vetëm mjeku ligjor autopsia. Prandaj duhet kemi shumë kujdes kur po hapim. Por mund të ketë edhe pasojë sigurisht për vaksinën. Absolutisht, quhet dëm kolateral, be ta thash. Kjo quhet dëm. Dëmi kolateral quhet një vaksinë që trupi im nuk reagon, trupi jot reagon. Nëse helmi i bletës tek unë nuk bën asgjë, një njeri vetëm nga një pickim blete mund të kalojë në reaksion e entit të buzëve deri në vdekje. Pra si reagon në një organizëm, nuk reagon te i tjetër. Po quhet dëm kolateral, nuk quhet shfarosje masive. Jo fjalë kur jemi te inteligjenca artificiale. Po. Ke parë intervistat e Joe Bidenit, edhe dalin publik i tij me kënd po flet Joe Biden. Shpeshherë kanë thënë se ka fol me ekziston që... ekziston një teori, disa teori, po. Ekzistojnë disa teori që sot njeriu, sot teknologjia ka arritur të krijojë një robot humanoid. Pra një robot me pamje plastike, në duke, është robot i veshur me veshje plastike që të imitojë mishin, lëkurën edhe të gjitha. Pra arsye. Mund të jetë njëri prej tyre? Nuk preshtohet mundësia. Mund tjetë edhe kam digjuar për shumull, këto janë thashe theme, gossip, duhet të themi që janë gossip, sepse ne kemi digjuar që ka njerëz reptilian që zhdrojnë në hardhuca gjigande, ka këte, po ne nuk kemi eksperimentuar vetë. Unë s'kam parë një të tjilë ose tjilë. Pra ndaj këto quen gossip, po që merën në konsiderat, nuk është se preshtohet, në? Por si fenomen, duke të merën si fenomen, por jo që ti të jesh dëshmitar, se si ti s'ke parë as një alien, as një reptil, ti s'ke parë shumë gjëra, nuk më kupton. Kështu që ti nuk mund thush me siguri që ekzistojnë, po ti e merr si informacion. Por si fenomen është i çuditshëm ti me siguri. Urdhëro? Si fenomen to ka duk i çuditshëm. Si fenomen është i çuditshëm për disa arsye. Edhe për mbretëreshën e Anglisë tonë që ka vdekur dhe ka zëvendësuar një person tjetër, i cili mund të jetë robot humanoid, mund të jetë edhe një person sozi që ekziston. Këto teori ekzistojnë. Nuk janë të faktuara dhe duhet të kemi kujdes, nuk duhet t'i paraqesim si fakte, duhet t'i paraqesim si teori ekzistuese, po jo si fakt. Fakt është kur ti e prek e shikon dhe ke kaluar ti eksperienca personale dhe ti flet mbi fakte, mbi rëmbimet e alienëve. Ne e dimë që ka alien, po ne s'kemi parë alien. Po alien në Shqipëri?
Pa tjetër ka kudo. Ku për shembull? Po. Ndoshta ke alien, jo, alien ka kudo dhe janë ulur dhe disi alienë që janë kapur në fjer apo gjatë këtyre viteve fundit ose që janë parë në qell disi alienë. Por ata kanë dhe një gjë që kur ti je dëshmitar e ke parë, ata kapin dhe të bëjnë me një dritë, të bëjnë si te filmi Men in Black, të bëjnë një blackout dhe nuk e kujton më atë segment. Dikë ta fshin memorin për atë periudhë. Po çfarë me që jemi dolëm tek alienët, çfarë janë alienët në fakt? Mendon se janë specie të këtyre globalistave apo janë specie të Jo, alienët janë civilizime. Sepse shpesh është folë një fjalë që domethënë ka laboratore të ndryshme për shembull në Amerikë, që siç është Dolce Baz Arena B-59, po, Plumb Island, po, që bën, dhe më thonë, gjërat të ndryshme në laboratorë kofre. Pa tjetër, mendohet... Mund t'i specie t'yve? Po, pa tjetër. Aty civilizime nga yjësit të tjera ka. Dhe janë disa raca boza. Që operojnë, po, po. Janë Zeta Reticuli, që vinë si nga... Si po? Janë të vegjel në trup, edhe kanë teknologji shumë të zhvilluar. Kemi Pleiadianët që janë më të ngjashëm me ne, që vinë nga konstelacioni i Demit konkretisht, janë humanoid pothuajse, edhe ata shumë të fuqishëm, shumë paqësor me njeriun, me racën njerëzore. Kemi pastaj forma të tjera që vinë nga Tau Zeta, që janë negativ ndaj racës njerëzore, vinë të gjatë 2-3 metra dhe janë agresiv ndaj racës njerëzore. Kemi forma të tjera të Që mund të jetojnë për shembull në Dolce Baze, Arena Që mund të jetojnë në Dolce Baze dhe mund ekziston dhe një teori tjetër, jemi te niveli i teorive, nuk jemi te niveli i fakteve, duhet t'i ndajmë. Që Amerika ka një pal alienësh dhe Rusia ka bërë pakt me një pal tjetër alienësh. Pra ekzistojnë në këto superficie apo Kina. Dhe kjo është dhe një përplasje civilizimesh të alienëve, jo vetëm civilizime toksor, po dhe qellor. Por jemi në nivelin e teorisë, jo të fakteve. Fash edhe më herët, da do të ketë nevojë për ushqim njeriu i jashtëm. Atëherë, pas Homo sapiensit. Mas Homo sapiensit dhe mas zhvillimit të teknologjisë nuk do të jetë më ky ushqimi bujqësor që ekziston sot. Se çfarë do të jetë? Do të jetë ushqimi chip. Mjafton të shkarkosh impulse në tru dhe ti je ushqyer. Po kjo është një teori futuriste. Aha, do ta ladojmë bukën në internet. Do me dhe në qovë se shkarkohet në tru një impuls elektrik, ajo jep iden që ti ke ngrën bukë, ke ngrën salat, ke ngrën biftek dhe s'ke nevoj, i merë energjin nga ky impuls elektrik që të shkarkohet në tru dhe ky është ushqim. Po kjo është një teori shumë futuriste. Nuk besoj se njerëzve do të duket shumë reale. Është futuriste. Pra do kujt. Por do ndodh sigurisht. Po, patjetër do ndodh. Edhe një diçka. A do ndodh në projektin për shkakun të Elon Musk që ka paraqitur që do të ndodhë imortaliteti i njeriu? Po. Ne mbyllim me fundin e Homo sapiensit, ne mbyllim Matrix 3. Matrix 3. Po. Për të hapur Matrix 4. Që të ndodhë në vitin 2047, a? Po, që 2047 është projekti Avatar për të krijuar njerëzit e parë imortal. Si të ndodhë imortaliteti? Ka dy mënyra. Cila me vdekjen e njerëzit transportohet shpirti dhe konsciencia brenda një kompjuteri dhe ekziston atje, arshivohet atje në kompjuter. Që mund flasësh ti? Që është shumë futuriste. Që mund flasësh ti me të? Patjetër, ai është i arshivuar brenda botës. Edhe faktet, do më thonë, pas degjesi apo vetëm Po, mund të komunikosh, mund të bësh dhe brenda një serveri. Mund të pyshesh për të armën, Po, sepse presupozohet, është shumë e gjerë kjo temë, me këtë mund të bësh një emision. Kur vdes njeriu, shpirti shkon diku. Shkon në, ne themi qell, po shkon në sfera planetare. Dhe sferat planetare nuk janë gjë tjetër verse, si ta themun ty, arshiva, ku shkojnë shpirtrat dhe presin për mishërimin e ardhshëm. Që do vi mishërimi i ardhshëm. Tashi, duke imituar sferat planetare, sot shkencëtarët tepër të avancuar, teknologjia tepër të avancuar, mund të bëjë që shpirtin njeriu ta transformojë brenda kompjuterit, brenda një serveri dhe të mbetet aty. A e keni parë, për ta ilustruar, filmi nuk është fakt, por është ilustrim. Keni parë filmin me Captain America? Kur vdiq një shkencëtar gjerman, shpirti i tij u transformua brenda një serveri. Dhe aty brenda serverit ai kontrollonte gjithë internetin e botës. Dhe në mos gaboj, ishte doktor Zulo, një gjë e tillë, një emër me Z. Dhe gjithashtu një tjetër film, Transcendent,
që një person vdiq nga kanceri, por para se të vdiste, ky shkencëtar tha vëri lidhjet ndërmjet trurit dhe serverit të një kompjuteri dhe transformoi të gjithë konsciencën e tij brenda kompjuterit dhe komunikonte me gruan të cilën nuk e besonte që ai jetonte. E thot un jam brenda kompjuterit, kontrolloj gjithë internetin dhe ka një liri, mendja ime është e hapur dhe e lirë. Por këto janë teori që publiku i gjerë nuk i gëlti dot, po janë teori që ndoshta do të vinë mas 100-200 vjetësh. Immortality 2. Mortality, ky ishte i pari. Transformojmë konsciencën brenda një roboti humanoid, jo një serveri ku arshivohet. Brenda një roboti humanoid dhe je i gjithë prej metali, je robot, por konsciencia dhe memoria jote është transformuar brenda trurit kuantik të robotit, vetëm që nuk e duar dhe këmbë prej mishi, i ke prej hekuri. Kjo quhet projekti Avatar, transferimi i konsciencës dhe i shpirtit brenda robotit. E dyta, të manipulojmë qelizën për ta bërë ata imortale. Talomeret janë ato brenda qelizës që me, kur lindim ne janë të gjatë dhe gjatë kopimit të qelizës talomeret fillojnë të shkurtohen derisa shkurtohen fare kur jemi plak me lëkurë të rrudhur me organe të lodhura për shkak të shkurtimit të talomereve dhe kur jemi plak qeliza kopjohet, nuk arrin do të riprodhoj vetveten, do të vdekja. Për cilë jashtë informacionin që shpirti jonë, se qarë është vdekja? Gjithë qelizat e trupin nxjerrin jashtë informacionin për ta ruajtur. Dhe ky quhet shpirt në gjuhë fetare. Ky është informacion kozmik, nuk është shpirt, thjesht shpirt. Është informacion kozmik, sa mishërime ke bërë, nga e ke origjinën, nga ke ardhur, nga cila hyjsi e gjitha tjera. Prandaj quhet informacion kozmik. Dhe, në qoftë se ne, krijojmë një qeliz e cila kopjon 100% veten e saj, jo 97% kur bëhet ndarja qelizore, atëherë talomeret mos shkurtohen, talomeret je imortal. Shkurt, para se me shkumë blokun e portë të marketingut, po kaloj pak te alkimia. Po. Alkimistët thonë që nëse ne arrijmë ta prodhojmë ashtu siç duhet gurin, do të ishte e mundur ta prodhojmë nga guri ilaçin e mrekullueshëm eliksir që është për përjetësinë tonë, për jetën e mësueshme. A është e vërtetë kjo? Kjo është shumë e vërtetë. Si mund të arrijë? Ka patur gjatë periudhës së mesjetës, nuk po them në antikitet që ishte shumë e përhapur, po gjatë periudhës së mesjetës ka patur shumë kërkues të librave antike egjiptian, sidomos egjiptian, të eliksirit të jetës. Sepse me të pirë atë, ajo bën këtë transformimin qelizor për ta kthyer qelizën në imortale. Edhe ky ka qenë një kush është i famshëm në librat e alkimisë mesit ka qenë Nikola Flamel. Dhe mendohet që Nikola Flamel të jetë bërë imortal. I dyti, San Germano, qofse keni dëgjuar për shenjtorin gjerman, po, San German. Po, sigurisht. Ashtu. San Germano presupozohet që të ketë qenë një alkimist i cili është tashmë imortal. Dhe çështja e eliksirit të jetës nuk është një çështje që nuk jemi të familiarizuar. Dhe them që gjatë mesjetës pati një shpërthim shumë të madh të shkencave okulte dhe ka individë imortal që jetojnë dhe sot, siç përmenda dy emra, por që mund të jenë ndoshta edhe dhjetra të tjerë, që jetojnë të fshehur në vende sekrete, por që janë imortal. Fal eliksirit jetës. Faleminderit shumë për muhabet, kish më shkuar me blog të portë të marketingut dhe kthehemi prapë në pjesën e dytë. Patjetër. Marketing kthehemi pas pak. Jemi kthy prej blokut të portë të marketingut bashkë me musafirin tim të ndërruar që ka ardhur nga Koça. Faleminderit shumë jo fjalë Koça. U knaqë muhabet, sigurisht. Po, patjetër. Po të pëlqen edhe ti sigurisht muhabet. Patjetër, jo, është fusha ime, kështu që ndihem mirë. Po di ku më të prek dashka. Po, patjetër. Kur jemi tek Elon Musk dhe projekti i tij Avatar, ai në kompaninë e tij, SpaceX, e ka dhënë një thënie shumë mirë thot së shpejti me koloninë të reja në Mars. Beson që ka jetë në Mars? Unë besoj, si mas atyre dhënave, si mas rekordeve të civilizimeve antike që shkojnë deri tek Atlantida, që njeriu genetikisht është projektuar dhe Elohimët ndërhyn nga Marsi, kur evolucioni njerëzor ka ngërç, ata ndërhyn në ADN-ën tonë. Me vaksina,
sepse vaksina është një mënyrë për të programuar ADN-n, e riprogramon, ose me viruse, se dhe virusi është program. Për shembull, duhet kemi parasysh që si u zhduken dinosaurët. Dinosaurët u zhduken nëpërmjet lëshimit të një virusi që godiste vetëm ADN-n e dinosaurëve. Nuk është e vërtetë që dinosaurët janë shkatruar nga një meteor që ran nga dishullin Yucatan të Meksikës. Dinosaurët janë zhdukur me lëshimin e një virusi që prekte vetëm formulën e ADN-s së dinosaurëve për t'i dhënë mundësinë specieve më të vogla të evolonin, sepse dinosaurët nuk evolonin dot më. Dhe nuk ishin më humbë nga ranga evolucionit si mbretër të evolucionit. Premtimi do vinte tek pre huma, domethënë te prehumanët, te specie që do sillte njeriu në ekzistencë. Kështu që viruset kanë rënë edhe para 200 mijë vjetësh kur u zhduk Neandertali dhe Neandertali me daljen e Homo sapiensis është zhdukur me virus, por virusi nuk i bënte gjë Homo sapiensit. Pra virusi që ka rënë një virus para 200 mijë vjetësh dhe ka zhdukur Neandertalin, që kishte një imunitet shumë dobët, por nuk godiste dot Homo sapiensin. Pra selektimet kanë ndodhur. Ku kanë qenë këto? Domethënë nga kanë ndërhyr Elohimët? Nga planeti Mars. Mendohet që në planetin Mars ka laborator kur aty kemi programe të ADN-s, teknologji shumë të lartë dhe nga aty ndërhyet në evolucionin toksor që njeriu të ecë përpara në evolimin e tij. Kështu që për këtë arsye nga viti 1980 aty është kolonia në Mars. Patjetër, unë them, kam nxjerr diku në Facebook para 2 vjetësh një foto të Elon Muskut, Barack Obamas fëmijë që ishin bashkë dhe të Bill Gates, që të tre fëmijë bashkë dhe thuhet që liderat që vinë në botë nuk janë të rastishëm, janë në shkollat e Marsit, lindin atje dhe janë fëmijë të cilët u jepen role, ti do bësh këtë rol, ti do bësh këtë, ti do bësh presidenti i Amerikës, ti do bësh papa, ti do bësh ky dhe nga atje i sillin këtu. Prandaj edhe është ajo thonia që domethënë sepse si kam kanë biografi të rreshme, po thonë. Gjithë kanë një biografi që nuk i falso, nuk kanë ekzistuar në shkollat ku CV-t e tyre kanë e kupton, por kanë ardhur në një moshë disi të rritur. Për shembull Barack Obama. Askush nuk e njeh të po. Nuk e mbaj mend këtë person thonin, Barak që ta kemi patur për Barack Obama thonin nuk e mbaj me këtë person ta kemi patur në klas. Kur ai figuron me një certifikat që nuk ka lindur as në Amerikë, që Trumpi shpeshherë thoshte, le të më japi një certifikat që ka lindur në Amerikë, tha, unë do t'i jap 5 milion dollar. Pra, mendohet që këta dhe ajo foto kur ishin djem të rinj, domethënë Barack Obama, Michelle Obama bashk dhe Elon Musk bashk, fëmi, do më thënë në moshë fëmi, në moshën adoleshent, 10-12 vjeç, kupton? Si ka mundësi që këta ishim bashkë, ku kanë qënë, ku pregatiten? Pregatiten në tunelet e Dulces, apo të zonës 51, apo pregatiten në Mars? Biles, po të shovim teknologjinë aliene, ka ashensor, ashensor teletransportues, pra futesh në një si tip veze dhe transportohet, teletransportohesh direkt në Mars ose në Han. Nuk kanë nevojë më për raketat. Raketat i kanë, domethënë filma për t'i treguar njerëzve që shiko se u prodhoi një raketë, kjo doli në hapësirë. Ekzistojnë laboratorët teletransportues të çojnë në çdo skaj të galaktikës brenda pak sekonda sepse ekziston teknologjia aliene e tillë nga njeriu. Ekziston që në vitin 1947 ku kanë rënë alienët e parë në Amerikë. Kështu që kjo nuk përbën më një sekret. Hitleri kishte kontakte me alienët që bëri ato diset e veta fluturues e njërën tjetën. Pra, kontakte me alienët e kanë çuar teknologjinë tonë kaq përpara në periudhë shumë të shkurtër, gjysmë shekulli me një avancim marramendës. Kështu që ekzistojnë koloni në Mars, përgatiten liderat botëror që fëmijë atje, u jepet roli që do bëjnë këtu në tokë. Dhe gjithçka do thot që ne jemi brenda një matriksi të para përcaktuar se çfarë do ndodhi. Po kush janë i përmendë shpesh herë Elohimët? Në hebrejsht do thot zotrat. Në Elohimët do thot fjalë për fjalë perëndit, është në numër shumës dhe këta janë specie tepër të avancuara, të cilët kanë në patronazh quhet planeti Si-53. E di si quhet planeti Tok? Ne i themi Earth. Kurse ata i quajnë C-53, quhet Si-53. Kështu quhet pozicioni në galaktik që ka sistemi ynë diellor dhe toka, quhet C-53.
Për thot pak më herët që duken kanë pamjen e humanoidit. Elohimët presupozohet të tjenë racë perfekte e pastër humanoidi. Në qofë se ne duham kryojmë një ide. Pamjen e kryojnë duke sigur ne, a? Është perfekte. Fizik perfekt, trup perfekt dhe ndoshta mund të jenë 4 deri në 5 metra të gjatë. Ne jemi shkurtuar gjatë evolucionit, po të shohim ne mund të shikojmë dhe skeletet të dikurshme të njerëzve, po që kanë qenë shumë. Ne gjatë evolucionit jemi zvogluar si specie, sepse na kanë programuar për të zvogluar, sepse një specie e madhe kërkon më shumë ushqim, bën më shumë dëm ekologjik dhe konkretisht njeriu që është sot mesatarisht është 1.90, 1.85, 1.80 është bërë pikërisht nga programi tyre. Po, jo fjalë, kur jemi tek Perëndia, a besonin Zot? Dhe në çfarë forme? Patjetër. Unë jam një besimtar i rregullt, lutem shumë. Çfarë forme beson Zoti? Zotin e besoj si fuqi, si energji, jo në pamje njerëzore. Jo në pamje njerëzore. Jo në pamje njerëzore. Pavarësisht se ka dhe njerëz që afrohen afër perfektes, edhe çështja me Jezu Krishtin që thon Zot, thuhet Zoti që mori pamje, hyri tek njeriu dhe mori pamje njerëzore, por Zoti si qenie është e paperceptueshme nga truri njerëzor, sepse është energji, është fuqi, është potencë dhe merr pamje njerëzore që ne ta perceptojmë si njeri, se s'kemi si ta perceptojmë ndryshe. Ne do ta perceptojmë si raca jonë. Më kupton apo? Kështu që kjo është edhe arsyeja pse do Zotit. Normal që biles un kam dhe i kërkes. Ne shqiptarët jemi popull që lutemi shumë pak kundrejt Zotit. Kultura e lutjes mendoj prodhon energji pozitive për njeriu. Lutja ndaj Zotit prodhon zhvillim për trurin njerëzor, edhe ashtu siç është Izraeli. Ashtu si që është Meka, ku mira njerëz vinë dhe luten. Ashtu si që janë ca qëndra energjetike të botës, që prodhojnë energji pozitive. Shqiptarët duhet t'i besojnë Zotit dhe jo shumë vetes. Sepse besimi në vetvete, jo të Zotit, prodhon diabolizm. Prodhon energji të keqe dhe negative. Ul nivelin e koshien. Ne e ditë cili është dalimi ndërmjet shqiptarëve dhe gjermanëve? Nuk është inteligjenca. Kush? Si me ndondi? Është nivelli ndërgjegjes. Gjermanët kanë nivell të lartë ndërgjegje, jo se janë më inteligentë se sa njeriu, se sa shqiptarët. Shqiptarët janë shumë inteligentë, por nivelli ulet e ndërgjegjes e bën të mendoj në mënyrë diabolike, të mendoj për keq, të bëj këtë keq. Thotë këshuaj, po futem thotë të ashashi dhe përdor gjithë genialitetin e vetë intelektit, si ta mbjell ashashin, si ta kultivoj, si ti kaloj policisë. Nuk thotë të shpik një gjë që ti shëbej njerëzimit. Pra, kur inteligjenca puqet me nivelin e ndërgjegjes, prodhon qenien superiore. Pra, ne duhet zhvillojmë ndërgjegjen. Ndërgjegja zhvillohet nëpërmjet lutjes ndaj Zotit, zhvillohet nëpërmjet koshiencës. Kur jemi tek feja, thamë edhe më herët e cituam që do të jetë një fe në butë. Po ndalemi pak sepse ti në një intervistë tonë ke thonë që Meriem, ja? Apo Maria? Po. Meriem, ne muslimanët i thonë? Po. Nëna Jezu Krishtit, Jezu Krishti u bën nga një alien bashkë me Meriemën, apo? Po, tashi le të themi, ekzistojnë shoqëri sekrete që kanë dokumentacione antike, dhe kjo sidomos Vatikani. Vatikani nuk mund të thot popullatës së besimtarve, nuk mund të thot publiku të gjërë sekrete të këtit niveli, sepse nuk është gati. Ashtu si kur se ti fëmi state, që është 3-4 vjeç, nuk i flet për fiziku antike, nuk i flet për gjëra madhore, ti pret që të rritet, pa t'ja shpjegosh ato gjëra. Kështu që njerëzimi është vegjelia akoma, publiku i gjërë është si fëmia i vogël, nuk mund të shpjegosh disa sekrete. Megjithatë, unë po marr rastin për të shpjeguar, në lidhje me tre magjistarët pers që pan një yll dhe ndoqën një yll që i çojnë në Betlehem, ajo nuk ishte yll, ishte anije kozmike. Dhe ata ndoqën këtë anije kozmike që i çojnë direkt te fëmia, duheshin këta të tre magjistarët me emrat. Në Bibël nuk janë, po si ishin emrat e tyre? Emrat e tyre ishin Gaspar, Baldazar dhe Melkior. Tre persët të cilët vajtën, bën një ritual për fëmijën, dhe gjatë kohës kur tre persët magjistarë bën një ritual, nga anija kozmike një dritë e fuqishme me grimca pozitroni, ka shumë rëndësi, godiste vazhdimisht fëmijën për ta furnizuar me energji.
Por kush i di këto në Bibël nuk shpjegohet kështu, sepse shumë libra u fshehen në Këshillin e Nikeas. Jezu Krishti apo Isai ka qenë fëmijë i një alieni dhe i Meremës apo është kryzimi i një Elohimi, i Elohimi do të themi, genet e një Elohimi me një gem humanoidi për të prodhuar një racë superiore që do të jepte disa mësime të avancuara të njerëzimi. Sepse Krishti nuk thoshte unë jam biri i Zotit. Është tepër gabim në Bibël, sepse në hebraisht biri i Zotit do thotë bar elaha. Nuk ka bar Jahve, më fal. Bar Jahve nuk ekziston. Ka bar Elohim ose bar Eloha. Dhe ai e thoshte që nuk thoa unë jam biri i Zotit, unë jam biri i Elohimve. Vi nga gjenealogjia kozmike e Elohimve. Sepse në hebraisht është bar Eloha, nuk është bar Jahve. Nuk është biri i Zotit, biri Perëndis. Është diçka tjetër nocion, sepse Zoti Jahve është tjetër koncept nga Elohim. Kështu që këto terma priftëror duhet një njeri që ka një uri shumë thella në fushën e religionit t'i ndaj. Sigurisht. Po kalem në një temë tjetër, ke të gjush pëshe për fenomenet satanike, përbësaj që ke po që ka ndodhër në Shqipëri, korite satanike që po ndodhën gjithandej, ke por është faqë edhe një video që ka ndodhë diku në Shqipëri. Beson në teoritë satanike sepse flitet që nëpërmjet okultizmit, në teozofisë është e mundur, domethënë arrihet komunikimi me Satanën. A është e vërtetë kjo? Po, është rritet satanike janë kulte, pra satanizmi është kult, siç janë fetë, siç janë kultet, është dhe satanizmi, i cili ka marrë një përhapje shumë të madhe në vend të parë në Amerikën Latine. Ka Amerika Latine është i përhapur në të gjithë botën. Mos mendoni që në vendet islamike nuk ka sekte satanike. Ka shumë. Biles mund të marrë një libër, një libër i cili quhet Necronomicon, që ka të bëjë me Necronomicon është një libër që lidhet me demonët, vulat e tyre specifike, si evokohen, e ka bërë një arab. Në zgaboj emri i tij ishte Balazra. Do me thënë, ky arabi ka qenë në kulmin e zhvillimit të botës civilizimit islamik në kohën e kalifëve, ranë në dorë në libra, në kulturat të tjera, dhe është arab që ka bërë. Pra, mos mendojmë që ka një perceptim nga bura në Shqipëri që satanizmi është i përhapur në Perëndim. Jo, mërë, jo. është i përhapur në Kinë, është i përhapur në Arabi, është i përhapur në Rusi, ka, është i përhapur kudo, është kult, edhe i cili ka lidhje. Por ka një problem, sepse janë njerëz shumë, janë njerëz të pasur, midis tyre janë njerëz të pasur, nuk janë ordiner që kanë joshe nga ky kult. Dhe jo vetëm kaq, por janë lënë shumë grimor, janë lënë shumë grimor libra që kanë bërë me evokime të njërën tjetën. Por dikush më tha mua, dhe mbreti Solomon thotë i Biblës, komunikonte me xhindet ose me demonët, është e vërtetë i thash. Por komunikonte vetëm me lejen e Zotit, si më tha mua. Kur Solomoni do ndërtonte tempullin e tij, që u quaj tempulli i Solomonit kushtuar Zotit, vendoste u hodhën themelet dhe shkonte të flinte në gjumë. Kur çoheshin gjithë gurët e themeleve që shkatruar, prishur. Ndolli ditën e parë rregullojnë, i tha. U i rregulluan. Të nesërmen ndolli prap. Atëherë ky thot, do pyesim Zotin pse ndodh kjo, se un po ndërtoj një gjë të shenjtë këto na prishën. Atëherë ai bëri një flim shumë të madh, i kërkoi Zotit dhe Zoti i tha, dërkoi ëngjëllin Raziel. Raziel është ëngjëlli që ka të fshehtat e universit. I tha, un do të jap një libër këtë, po ta bëjnë demonët, sepse ata duan të pengojnë punën tënde që ti po i bën për Zotin. Atëherë ti po të jap të libër, ti thrasësh demonët, ti lidhësh dhe ti urdhrosh. Dhe Solomoni mori librin e studioi, thriti demonët që bënin këto trazirat, i lidhi dhe i detyroi demonët nga qindra kilometra larg vinin gurët që vendoseshin në tempullin e Solomonit, çudia, por demonët nuk shikonin, ata mbartnin gur që i sillnin atje. Gur dhe një pemë që quheshte Keder. Keder, një pemë e veçantë që u bën. Pra Solomoni vërtet e studioi këtë librin për demonët, po e studioi sepse i duheshte se shkatronin punën që ai donte të bënte për lavdinë e Zotit. Nuk e mori librin për të pasuri, për magji apo për diçka negative. Në fakt po ndodhin shumë buta për shkak ndritjeve satanike. Kemi parë gjithandaj edhe në muzikë që
kam bo pakte me djallin dhe ka qitur shpirtin. Ti e din besoj jo vjen. Ka ekzistojnë njerëz të niveleve të larta okulte, të cilët ndërhyjn për një njeri si për shembull Hollywoodi. Ka shumë individ që kanë bërë pakte me djallin, por që në fund fare shpirti i tij përfundon atje ku është djalli. Pra ideja është ne jemi të lirë të zgjedhim, por ai duhet mbaj pastaj pasojat e kësaj jete të shkurtër. E ke datën kur do të vdesësh? Kush un? Ata që shesin pakti me djallin. Pakti me djallin konsiston, un do t'jap thot djalli, do të jap çfarë të duash, çfarë kërkon. Do të bëhem bankier, do të bëhem artist, do bëhem këngëtar i famshëm, po thot. Por ama në këtë datë do dorëzosh shpirtin. Edhe Michael Jacksoni, që filloi po rebeloheshe kundër elitës, nuk e kishte rebelimin kundër elitës. E kishte sepse po i vinte ora për dozu shpirtin dhe pastaj ai kuptoi dhe tha isha i ri kur e bëra këtë gabim. Po tash i po pendohem. Mi po ai që ka shit shpirtin ka gjinde nga mbrapa që e ruajnë që ai të mos bëj asnjë lloj rituali për të prish paktin. Më kupton? Ka dashur me prishtin. Ka dashur me prishur. Nëpërmjet prishtin, ja? Nëpërmjet disa murgjve special që prishin paktin me djallin, më i pajërueshe nga shërbëtorët e djallit, sepse e kishte shitur shpirtin i takonte atij. Po ideja është që kanë ekzistuar gjithmonë paktet me djallin dhe në periudhën e mesjetës kanë ekzistuar shumë, por janë njerëz të cilët nuk pyesin për shpirtin e tyre, duan famë, lavdi, para, pastaj do se ku do shkoj unë, është zgjedhje individuale. Kur themi djallin, çfarë forme i referohesh djallin, formë fizike, kam fjallër? Në bas të gravurave, në bas të këto, djalli paraqitet si një reptil me bisht, në formën e tip, do me thënë, si një reptil me brirë, me bisht, si do qoftë, si një qënje është përfytyruar, por reptil. Pa një sy? Nuk mund të jetë, nuk di të them detajet tila. Satanizmi është për, e disi do të them në gjuhë populore. Satanizmi është për rozgat e botës. Nivelin rozg. Që si ai droguari, si ai që nuk ka qa umbet në këtë jetë. Ai që drogohet, ai që dëshiron më shumë të vdesë sa të jetojë, nuk ka më interes, shet dhe shpirtin dhe për i çik fam, për i çik para, për një jetë me mirëqenie të shkurtër. Pra, unë do ta konsideroja rrozga. Nuk do të njerëz. Që thash për më herët mbyllja e syrit këtu, sigurisht janë rite satanike, janë ato domosdoshmë shenja të. Do kemi, shiko, kjo është temë që duhet ta sqaroj, është shumë gjë e veçantë. Por ajo janë simbole të satanit? Një pjesë po, një pjesë jo. Një pjesë është formë inicimi, të regon se si e iniciuar. Zakonisht e majta, për të thënë atë që është reale, e majta është gjë, do më thënë ajo satanike, e djatha është divine. Do më thënë, dora e djathë është hynore, dora e majtë është satanike. Zakonisht, kur kemi aktiv të majtën, kjo është adhurimi satanit, zakonisht. Por ritualet ndajen, simbolet ndajen. Për shembull, Trumpi mbajshe si djath, bënte shenjën e kornuto. Tashi si qëndron kjo çështja, është shumë e thellë. Jezu Krishti kur largonte shpirtat e këqij, i urdhëronte duke bërë këtë gjest. Dhe ata priftrinte e ti rotull, në qofse ti e ke lexuar i çik, sepse këto janë çështje i çik thella, i than ti i largon shpirtat e këqij nëpërmjet djallit. Jemi djallin pra nëjtë të binden. Dhe ai tha, si mund të jemi djallin, kur unë djallit do shkatron të shpinë e vetë dhe do t'i urdhrohet, por thuhet që ky simboli i ve zap i lidh djajt. Pra ti i shikon një këngëtar që ja bën kështu dhe ti thua ky urdhron satanin, ai i urdhron, i man nën komand, i lidh, që të mos i sulmojnë atë. Pra, shkenca okulte është shumë e thellë dhe njerëzit e pa njohuri shpesh i interpretojnë keq. Duhet gjithmonë një maestro që ka njohuri, sepse siç e thash, atë priftrinjt u kthyen kundra Jezu Krishtit vetëm sa i pan këtë simbol, po ky simbol është për t'i lidh, për t'i mbajtur nën komand, sepse ata e njohin e i nështrojnë këtë simboli, shpirtrat e qenë, dhe thoshte dil nga ky trup, e urdhëronte. Ti kur shkon në si të themon ty, kjo quhet simboli i dragojt, dhe do t'a shpjegoj qik të.
Ti kur shkon në një lagje të fortëve, përmend emrin e një të forti. Dhe ato dalin ca çuna malavita që duan të bëjnë keq. E ti thu, mik, unë njoh filanin të fortin. Ata më një herë të binden. Po thush ti, unë njoh Jofielin. Ata ta marrin ta fusin lapër se njeh njëri Jofielin, ç'është ky Jofiel? Ti përmend emrin e të fortit që ata të binden. Sigurisht. Dhe ti bën simbolin e dragojit që shpirtat e qinj njohin autoritetin e dragojit. Ti lidhesh dhe të bindesh. Është shumë e thellë okultizmi, kërkon mjeshtra dhe menjohuri që të mos japin mundësira për të keq interpretuar gjërat. Me një fjalë do të më pos diçka të familjes Elena Blavatsky për mi kuptu. Jo, Elena Blavatsky ishte një teozofe. Dolën te Blavatsky, dhe un kam bërë një sugjerim shumë veçantë në lidhje me Blavatskin dhe me që dolëm te ajo, ajo krijoi teozofin. Për të hedhur rënjët e nazizmit dhe teoritë e racës së bardhë. Çfarë do thotë kjo? Raca e bardhë presupozohet nga rusët, nga një grup ekstrem i rusëve që ka lindur në Rusi dhe vendet baltike, sepse nga gjuha estoneze bald do thotë i bardhë. I bardhë. Ashtu. Dhe vendet baltike do thotë vendi ku ku njeriu i bardh u shfaq për herë të parë dhe thuhet që Elohimët kanë mbjell njeriu në bardh pikërisht në ato zonën e Rusisë, që përfshin Rusi dhe vendet baltike. Elena Blavatsky e mori këtë teori sepse e nxitin carët e Rusisë, linja Romanov e mbretërve. Pse e lindën Romanovët? Romanovët kanë qenë kundërshtuesi më të mëdhenj të racës ebre. Dhe bashkë me Habsburgët e Austrisë nuk donin krijimin e shtetit ebre. Sepse krijimi një shteti ebre ul pushtetin e këtyre monarkive dhe bën që ebrejt të fuqizohen shumë. Atëherë ç'bën? Nxorën Blavatskin. Blavatsky vajti në Amerikë, nxori teorinë teozofin, nxori teorinë e racave, e përhapi në Europë dhe hodhi rrënjët e nazizmit. Pse hodhi rrënjët e nazizmit? Për të persekutuar racën e bre, që të pengonte krijimin e shtetit Izraelit. Pra, është shumë e thellë dhe për të luftuar racën e bre, është shumë e thellë. Ky quhet komplot i historisë. Ti shikon Blavatskin, ti se di dorën e zezë që kush e nxiti, kush e trajnoi Blavatskin për të dalë me një teori. Dhe teoria ime, në bazë të kërkimeve të mia, është që nazizmi për herë të parë është krijuar në Rusi nga Romanovët, armiqt më të mëdhenj të ebrejve. Linja mbretore e gjakut e carve të Rusis. Dhe sot është një konflikt shumë interesant ndërmjet Rusis dhe Perëndimit që ka rënjët pikërisht në këtë luft të heshtur ndoshta shekullore. Kur jemi tek teoritë satanike, shpesher ke dëgjum ndoshta në për Bibel, por edhe në Kuran me siguri, gjitha këtu thonë fetare që bën për përgatitjen e ardhes së dëgjallit, beson në ardhen e dëgjallit? Sipas teologut kristian shumë të famshëm që ishte apostulli Paul, ai ka folur shumë detaje në lidhje me ardhjen e Antikristit. Një detaj thotë që ngushëllojmë të gjithë besimtarët që kur të vi në pushtet antikrishti, asnjë njeri i drejt nuk do të qëndrojë mbi tokë. Lind pyetja si mas palit, njerëzit e drejt do meren në ret dhe do hiqen nga toka në 7 vitet e vuajtjeve shumë të mëdhaja për njerëzimin në ardhjën e antikrishtit. A jemi ofër ardhjes së antikrishtit, besa, jo fjerë? Duhet parë, sepse ardhja antikrishtit do shoqërohet me shkatrimin e kupolës qellore, sepse Krishti thotë do bie yjet si fishtë e qellit. Dhe yjet nuk janë gjë tjetër veç se sfera të kapura në kupolën e qellit dhe këto sfera do shkëputen, se nuk janë yje, janë thjesht sfera që paraqesin dritë në atë kupolën qellore. Pra, pa u pritë çrregulluar lëvizja e diellit, lëvizja e hënës,
orbitat e tyre, orbitat e planetëve nuk shfaqet Antikrishti. Nuk shfaqet. Jo, sepse thuhet do tronditen fuqitë qiellore. Në gjuhën e sotme, çfarë do të thotë kjo profeci, tronditja e fuqive qiellore? Çrregullimi I ditës, çrregullimi I natës, çrregullimi I orbitës së diellit, çrregullimi I orbitës së Hënës, çrregullimi I orbitës së Saturnit, një çrregullim total I planetit tokë. Kur flitet kështu, domethënë kur dielli do të lind nga Perëndimi, jo nga lindja. Imagjino domethënë, çfarë ndryshime është drastike. Unë mendoj që nuk mund ta përcaktoj kohën, po pa ndodhur këto shenja, nuk kemi si të themi për ardhin e Antikrisht apo Dejxhalit që thuhet në fen islame. Pa ndodhur shenjat, shenjat do keni shenja në qell dhe në tokë thuhet. Kështu që atë çdo njeri do ta marr vesh. Një premtim është që besimtarët nuk do të qëndrojnë në tokë, se si do merren në qell është punë, është misteri I Zotit. Dhe thuhet që 2/3 e njerëzimit që ka mbetur do gjenden të drejtë në sytë e Zotit, vetëm 1/3 do mbeten në tokë. Dhe ata do vuajnë gjatë këtyre 7 viteve. Këto janë profecitë të librave fetare. Sigurisht. Kishmi shku me blog të dytë të marketingut dhe kishmi kthyer në pjesën e fundit. Marketing kthehemi pas pak. Jemi kthy prej blokut të dytë të marketingut bashkë me Jofiel Koçën. Jofiel, jemi në minutat e fundit të emisionit, kisha pas dëshirë për publikun e gjerë ta shpjegosh pse po ndodh lufta në Ukrainë dhe Rusi. Konkretisht lufta ndërmjet Ukrainës dhe Rusisë. Patjetër. Kjo përkon me do të kthehemi prapa në histori. Në vitin 313 Perandoria e Romës shpalli kristianizmin si fe e pranoi dhe në 380 e shpalli si fe të perandorisë. Ndërkohë, një pjesë e perandorisë Romës u vendos të shkonte në Konstantinopol për të formuar një pikë doganore nga mallat që vinin nga Kina, kryesisht tregtia e mëndafshit që është bërë që në atë kohë. Pjesa që vajti në Konstantinopol, që sot Stambolli sotëm, u rebelua ndaj Romës dhe formoi rreth shekullit 11 një fe më vete që u quajt ortodoksi. Deri këtu jemi në rregull. Po. Sot ka ardhur koha, ky konflikt ndërmjet Rusisë dhe Perëndimit është një konflikt I thellë, shumë vjeçar, ndërmjet ortodoksisë dhe katolicizmit. Përse? Sepse me ardhin e perandorisë otomane dhe me shkatrimin e Konstantinopolit, pjesa elit dhe mbretërore emigroi ku thoni ju? Në Rusi. Në Rusi, sigurisht. Dhe në Rusi ata donin të ndërtonin një Bizant të ri që nuk që u shkatrua nga otomanët dhe që Roma nuk I erdhi në ndim. E kuptoni komplotin? Dhe u formua nga një linjë Rusinë e formoi një linjë shumë e fuqishme e mbetjes së Bizantit që u quajtën Romanovët. Po çfarë do thotë Romanov? Vjen nga Roma Nova, që do thotë Roma e re. Sepse tendenca për të krijuar në atje të linjës ortodokse, që u ndar riti katolik nga ortodoks, ishte që të krijonte një Rom të re. Mos ishte varësi nga kisha e Perëndimit. Tash çfarë kërkohet? Kërkohet unifikimi I kristianizmit, do flasim dhe për unifikimin e islamizmit. Kërkohet unifikimi I kristianizmit. Çfarë duhet bëhet? Duhet shkatrohet Bizanti I ri. Duhet shkatrohen shtetet bizantine, Rusi, Serbi, Greqi dhe të integrohen këto shtete që të ketë vetëm një fe kristiane. Dhe kjo është një luftë e mirëfillt fetare me background fetar, nuk del në sipërfaqe me çfarë të mirë kanë shqiptarët. Romanovët dhe Rusia është krijuasja e shteteve fallse në Ballkan vetëm për të rritur fuqinë e Bizantit, pra e shteteve bizantine, krijoi shtete bizantine, po duke gllabëruar territoret shqiptare. Një coptim I Rusisë, nëse do të Perëndimi do arrij të coptojë Rusinë dhe të shkatroj shtetet bizantine që janë tepër agresive, mos harrojmë, janë tepër barbare në pushtim. Siç kanë bërë serbët me Kosovën për të duke pushtuar një popullat vetëm se ka një etni dhe një fe tjetër. Ky është krim makabër dhe ajo që po ndodh nga rusët, një pushtim I egër ndaj Ukrainës, vetëm se I përkasin një etnie
apo një feje tjetër, sepse aty ka dhe katolik, gjysma e Ukrainës është katolike, sigurisht. Dhe gjysma është ortodokse, dhe këto Donbas dhe këto janë ortodokse, prandaj don ti marr Rusi, nuk ka parë njerëzimi një mizori të një race, kaq të civilizuar, po që kthehet tmerrsisht barbar. Mu më kanë thënë që serbët janë shumë të civilizuar, më kanë thënë sa njerëz. Po si ka mundësi që në luftë ata janë kaq barbar? Të mbledhësh ti popullatat myslimane vetëm se janë musliman dhe ti lesh në kampe përqendrimi të vdesin urie dhe të bësh varre masive sot, kjo është e patolerueshme. Ne jetojmë në epokën e multikulturalizmit. Unë të pranoj ty dhe se je i ndryshëm nga mua. Pse duhet të shikoj unë ty si armik? Dhe shtetet bizantine duhet patjetër të moderohen dhe të multikulturalizohen duke lejuar lejimin e xhamive në Rusi, në Serbi, në Greqi, duke lejuar lejimin e sinagogave dhe kulturave dhe feve tjera, që të ndodhi kjo lloj multikulturalizmi për të dalë nga fanatizmi, ka fanatizmi bizantin i këtyre shteteve. Mm-hmm. Por çfarë ndodh nëse bie Rusia? Forcohet çështja shqiptare në rajon. Shqiptarët do bëjnë një kombë aq i fuqishëm sepse këto shtete fallco janë krijuar nga Rusia. Dhe kjo do të ishte domethënë një rikthim i lavdisë së shqiptarëve si në kohën e Pellaskës. Kur jemi te shqiptarët, kush mendon që janë më patriotë, Kosova apo Shqipëria? Atëherë, nëse ne do analizojmë patriotizmi, Kosova do ta shpëtojë Shqipërinë, nuk do ta shpëtojë Shqipëria Kosovën. Pse? Ta bëjmë një analizë. Shkurt. Po. Kosova në vitin 99 ka akoma tmerret e luftës dhe ka eksperiencën se çfarë bën një pushtus kur të vjen në shtëpi. Të vret, të djeg, të përdhunon dhe të përze. Dhe këto tmerret e luftës i kanë dhënë eksperiencë Kosovës që duhet jetë patriote, sepse i huaj dhe pushtusi të bën gjëmën. Çfarë ndodh me Shqipërinë? Shqipëria ka 100 vjet që nuk është pushtuar. Shqipëria e ka harruar të keqen që të bën një pushtus. Se sa keqadashësh është një Rus, karshiteje, apo një Serbi karshiteje, sepse ato punojnë në Rogoz. Dhe shqiptarët kanë qenë me pushtimin italian të 39-s, nuk janë pushtuar ndonjëherë. Mos pushtimi ka dobësuar shumë patriotizmin në Shqipëri. Intelektualet shqiptarë sot shiten shumë kollaj, sa te serbi, sa te greku, sa te turku, sa te rusi. Mjafton ti dal njëri ti ofroj para, ata shesin kombin e tyre, sepse nuk e din çfarë do thot çizmja e pushtuesit. Por kosovarët jo, sepse nesër, sot dhe nesër, një fëmia jot, ti do shkosh ti të tregosh varrin e asharëve, do t'i thush, këta burra këtu luftuan për këtë komb, që ti sot si fëmijë dhe unë kemi këtë Kosovë kaq të bukur, kaq të lirë, dhe ti i bën histori fëmijës tënd dhe fëmia jote edukohet me patriotizëm. Çfarë do t'i tregoj unë fëmijës time, kur 100 vjet unë s'kam çfarë t'i tregoj? Ti tregoj Selam Musajin, Muj Ulqinakun. Statuja e Ulqinakut rrezik është prishur tash atje. Çfarë historie ti tregoj unë fëmijës time që ta frymzoj atë me patriotizëm? Prandaj them që Kosova ka për ta shpëtuar Shqipërinë dhe është më patriote se sa Shqipëria. Faleminderit për këtë koment mirë. Jo, është real, sepse ky është një koment real, është histori reale. Shkurt, në fund të bisedës deshta të pyes për filmin Simpson. Pse të gjitha të gjëna po i parashikojmë filmin Simpson? Po dolëm te Simpson, do dalim te makina e kohës. Po. Presupozohet që kjo familje Simpson ekziston, është reale. Kanë shpikur familja është reale, kanë shpikur mashinën e kohës dhe japin informacione të çfarë do ndodhi të ardhmes nëpërmjet këtyre karton animati. Mos është e mundur udhimin ku? Patjetër. Udhimin ku nëpërmjet e di çfarë quhet njësive parabolike të mekanikës kuantike. Mekanika bërthamore, dalja e fizikës bërthamore dhe mekanikës kuantike ka krijuar pikërisht mashinën e kohës. Do më thonë, tash po e kam provuar ma udhimin kohë. Pa tjetër, udhimi... Dere në cilin vit? Presupozohet që udhimin kohë tjetë prodhuar makina e parë dhe viteve 60. Presupozohet. Si mas të dënave... Dere cilin vit mund të udhosh në kohë për shumë? Para dhe mbrapa në kohë. Në cilin do vit?
Cili ndo vit, ti mund të shkosh në qovë se e një besimtar musliman të shikosh predikimet e Muhamedit në atë kohë dhe të ndjesh kënajsi tuk e parë se si Muhamedi predikon të digjosh live. Thuhet që kanë udhëtun kohë disa priftrin katolik dhe kanë parë predikimet e Krishtit. Dhe thuhet një njëndër këto makinat e kohës ruhet në Vatikan. Pra, këto janë gjëra reale, do më thënë që ka ndohë. Dhe thuhet që familia Simpson ka një makinë kohë, shikon të ardhmen, dhe I publikon në këto film vizatimor. Dhe më thonë, ekziston familia e vërtet e Simpson, ashtu si shduken, ne? Familia Simpson ekziston, pavarësisht se është ashtu si kërë... Po nuk dihet. Nuk dihet, e? Unë falenderoj shumë për intervistën edhe muhabetit. Gjithashtu, po. Falenderoj shumë. Më njëve sonë të një fjellë koqa nga koqa. Falenderoj shumë. Falenderoj dhe ju për ftesën. Falenderoj shumë. Natën e mirë, themi shikuzve, kaq ishte për sonte, shihemi javë tjetër, sigurisht.